u bën këtu televizion leshi pa çara bola bën ta të gjithë si profes drejtora këtu a thuse kush e dizë çfarë vje kjo drejtoresha burimeve që njerëzore edhe të drapi mungesa kjo për një minut vërnes gjisha po unë, po kur që të rri unë jashtë më shumë nga orari punës ha? Apo që adhje të mërë, nuk shumë nuk pysin të fa i këtë të rarar mërë men shish kemi venere je të bë më lëngëj me vete di plus ti bërë 4 isha gjerë ti the Ti e drejsh. E di ku flek, ti kem të rezi. Ti kem të rezi, se ty nuk është ku është të pyt ty kuva ku zvete. Nuk të pyt njeri. Po ka kar kjo, që është kjo, drejtoresh burimeve që njerëzore. Kjo, edhe rri aty, të ke shkall ke ashensori aty. Edhe në ma mugesa kjo, ku është vjen një minu me vones. E shketa me i ku je. Po, edhe që thot, do të japë mbrapa pare lejmërim për afrim, largim nga puna. E ku shami kjo si në viga në merke mungese tu? Ku shë ka fajta ta në punktu? Gjona jo një ka bëj madhe është aty. Ashtu, e? Ka bëj këshu klarinete si? Të me ndesh. O, ti, se nuk është brutalu kjo moj. E te ma të rego ku shë se e api thejat mund të fajta, mëre veshta i. E shketa me... Shne i tje si jeni si a kaloni mirë? E te thuj se e në si muler bërje ti, pëse së fëll? Si shkove ti? Mirë, si unë grysë të ju mirë? E kusht ka pru të këtu, Jalapa, nga të regonja, kusht ka fit të këtu, mrena? Se të dhe se nuk është kjo më... Pa gje ato qo që isha e di unë, kusht jetimi? Kusht ka pru këtu ti? Unë isha jonë, po... Se nuk është ta jo, po të të dhemë? Pa pushave dhe se di unë, kur fëll di unë, fëll di unë. Pa ma të regonja rëti, sa klasë shkollë ke, Jalla? Unë me thonë drejtën me jau, 9 vjeqare nga ma kupto, nuk është se kom bërë... 9 vjeqare ti? Për kokë tatës nuk të rej! Me 9 vjeqare ti vjenë në bëhësh në këtu drejtëresh mungesash? O, si the! Gja me drejsh! Gja nga plana ejte, me t'i gugurë, nga shmënde. Po të them nuk është, kjo është i isha, moj, pas detergjenti are. E shketa me një kujje, shishtu, mi ta heba në kje që ka res, disha që, au tre me jala? Të më falisht si kujte thefja jote se i ajo dritoresh e re mungesave, se mi acari nerva, ta më revesht? Jo, më rjau, jo, që jeni e modhe e kom kuptu, po ju kush jeni së... Eee, kush që ka mund këtu? Uj, jala, e te, të të bë një pitje unë te? Jalla, a njefti gida du më në një vasiliqin pra në vera boraka e njefti? E për në zhëk të pravare vath në vesh. Dë me thonë, jam unë e para, jë një 10 hapa bësh, masa ne vina to. Në regull? Shumë nda tani se ajo është... Qatë, veti ditin se dëgje fraksion në të. Gjo. Kjo kërkard gjeto, ka... Vjen nga zëllë brastari, ka ardhë në tira për erët pare, ka që qikon qytet për erët pare, ka që ka ardhë tani? E shketa, mëriku je. Ke ardhë të këtu pike zëllë bastardi, në fatë të bëni pitje unë. Shaviti jetë të jaladi, shaviti jemi në ajo. Me thonë drejtë një shajo dhe me vite, këshu nuk morë veshë, po unë 25 vjetë që jam. Është prurë e vjetë, e re, është prurë e re, se... Ha shumë! Ame se është goqa gro e mirë, se nuk merë, nuk bëgë shumë, që të marë të qojë lartë e poshë, nuk e bëgë. Jo, jo! A vërse? Lartë e poshë nuk merë. Me qënë se jere, të te api një dikshila, nuk ke punë me kërkondë, vetëm me mu... Me mua. Normale, kurse aset mungesave, më si fëllitë stakë! Mirë, më lafë në isha s'ka lafë, nga isha s'dajnë lafë, po vetë më thrasën ato më folin, më thënë, o, ishe këtu, ishe aty, ishe këtu, ishe... Që e rë të fërë? Se jala, një minut, pse jala, ku ishe të si të pesin ato, ishe këtu, ishe... O, thebe, se na e ndë mëj ty, ka emri mu i ishe... Kom emrin... E shkreta mëre ku je, shishtu mi ka emri në ishe kjo? A shu e kom... Një qatajnë, dërgjësht e thëntonde se dhe t'jap ca këshila se nuk jemi këtu hejdi-dejdi. A mëre vesht njerë me kërkon të s'ke pun. Shëtë ndodhe dhe visht mja për shketa informacionet mu take se u adeftëju në shefin. A më regull? A mëre vesht? Më regull, po më folin vetë. Më folin vetë, më thonë ja fefja e dobët, kom që merimongi ka, jo kështë... Te dëmi dëftesh, vetëm fikse se kusha, dëmi dëftesh mu që u api fjek në dërë, a fesi fjatë më fejta, rrinë? Unë si njofë, me thonë drejtë, se se ka marrë dhe re, nuk i njofë, po...
Një përësi të fundit kishe, si të kesh parasisht. Emri nuk dhe të kesh më ishe, për dhe të kesh një emri shjetër, si... Gjilda. Gjitari? Gjilda, ta. Ja. Dhe unë së më kanë thirë në herë Gjilda, unë e kom ishe shkreva. Ujala. Ishe gjithi edhe në ishe më kanë thirë. Shika, në gjojë se të ndryshi unë. Këthe u pak anë, këthe u anë me fëti. Këthe t'ishta. Gjilda. Gjilda. Për thujer dreshur zna, ha? Amon, ma u falë. Gjilda. Ur no, ur no. E, pra, shikën. Kështu të përgjigjesh? O, ti të the. Po jam me këtë me zidhëm, du më bëjt në kësaj me mbëllë në barua me zidhëm. Po me atë drejtorin e burime qërë një erëzorë, që do bëjmë në me atë? Me atë të burimeve që njërzorë dhe me drejtorin e mungesave me lini mu se o api fjëkt mundër.